Përshëndetje nxënës. Së bashku të zhvillojmë një orë gjeografie në klasën e 11. Tema që do shohim sot është rajoni juglindor dhe pjesët përbërëse të tij. Fjalë kyçe. Rajon, pozi gjeografike, kalim kufitar, larmi natyrore, mineral, thyrje aktive tektonike, ndikim kontinental, evolucion kompleks, trashëgimi natyrore kombëtare, trashëgimi mikse botërore. Burimet e informacionit. Do mbështetemi tek libri gjeografisë klasa 11, hartë fizike e Shqipërisë, atlas gjeografik i Shqipërisë, interneti e tjerë. Lidhja me fushat e tjera dhe temat ndërkurrikulare, shkencat natyrore, tiku, zhvillimi qëndrueshëm e tjerë. Rezultatet e të nxënit. Identifiko në hartë rajonin juglindor, vlerëson pozitën gjeografike të rajonit juglindor, karakterizon kushtet natyrore të rajonit juglindor, evidenton në hartë njësitë fiziko-gjeografike dhe i karakterizon ato, vlerëson rëndësinë e trashëgimisë natyrore kombëtare dhe botërore që ka rajoni juglindor. Struktura e mësimit, parashikim, ndërtim njohurish për forcim, gjatë parashikimit, unë do ju sugjeroja që ndërkohë që shikojmë video, ne vetë kemi librin e gjeografisë përpara, ashtu sikurse dhe atlasin gjeografik, ku neve mund të gjejmë të identifikojmë në atlas rajonin juglindor të Shqipërisë, pikërisht për atë që do flasim sot. Ndërtimi një orive është përgatitur prezantim në PowerPoint, shoqëruar dhe me video. Pra, udhëtimin ton tani do ta vazhdojmë drejt juglindjes së vendit. Do të vlerësojmë pozitën gjeografike të këtij rajoni, do të analizojmë kushtet natyrore të tij, njësitë fiziko-gjeografike që e përbëjnë atë dhe do të vlerësojmë trashëgimin natyrore kombëtare botërore si potenciale për zhvillimin ekonomik të rajonit juglindor, por jo vetëm. Përpara neve do shikojmë që kemi një foto të rajoneve të Shqipërisë. Dhe neve kemi studiuar rajonin perëndimor, ngjyrë të verdhë, kemi studiuar rajonin verior, veri lindor, me ngjyrë jeshil, tani jemi pikërisht tek rajoni juglindor, që është me ngjyrë rozë të theksuar, lila, dhe më pas do të studiojmë rajonin jugor. Pra neve pikërisht jemi në studimin e rajonit juglindor. Edhe në tekstin tuaj do ta gjeni dhe në atlasin tuaj gjithashtu, kjo është harta fiziko-gjeografike e rajonit juglindor, pra rajonit për cilin neve do studiojmë. Nëse do ta shikojmë nga pozita gjeografike, rajoni juglindor i Shqipërisë shtrihet nga lugina e shkumbinit të mesëm dhe lugina e lumit të qarrishtës, që është degë e rapuni që derdhet në shkumbin, dhe deri përfshin malësi, gropa, fushgropa, lugina, vargje malore dhe shkon në jug deri në Leskovik. Është një rajon i cili përshkohet nga rrugë automobilistike dhe hekurudhore, të cilat bëjnë të mundur lidhjen e rajonit dhe e favorizojnë shumë atë me rajonet e tjera të Shqipërisë, ndryshe nga rajoni verior verilindor, sidomos Alpet e Shqipërisë që ishin një pozicion gjeografike teje të izoluar, por e bëjnë lidhjen edhe me shtetet e tjera fshinje dhe në më në brëndësi pra të Europës juglindore me shtetet e tjera më në brendësi të Europës juglindore. Ajo lidhet me pika doganore të saj që lidhen me shtetet e tjera fshinj është Qafthana, Tushemishti dhe Gorica, që janë pika doganore të cilat e lidhin me Maqedoninë e Veriut dhe Kapshtica, e cila e lidh me shtetin grek. Nëse neve do të shikojmë pozitën gjeografike të këtij rajoni e favorizon dhe kalimi i gazsjellës si TAB, i cili bën të mundur shtrirjen e tubacioneve dhe kalimin e gazit nga vendet e Kaspikut drejt Evropës,
por parashikimi i projekteve të tjera si ambo na sjell si ambo Burgas Vlorë apo korridori 8 që është një korridor që lidh Shqipërinë dhe kalon mes përmes Maqedonisë dhe deri në Bullgari e favorizojnë shumë pozitën gjeografike të këtij rajoni në zhvillimin e tij ekonomik, por social, pra në gjitha fushat. Pak a shumë është ajo që përmblodha pak më sipër, pra te pozita gjeografike e këtij rajoni. Dihet që këto lloj projektesh, siç janë ambo apo korridori 8, janë akse komunikimi shumë të rëndësishme ndërkombëtare, të cilat përbëjnë një rëndësi për zhvillimin dhe integrimin e rajonit juglindor me rajonet e tjera brenda Shqipërisë, por dhe jashtë vendit, pra e favorizojnë shumë zhvillimin e këtij rajoni. Te kushtet natyrore, ne do mbështetemi te ndërtimi gjeologjik, relievi, klima, hidrografia, tokat dhe botat bimore, do japim disa karakteristika për to. Përsa i përket ndërtimi gjeologjik, neve themi që ndërtimi gjeologjik i këtij rajoni përbohet kryesisht nga formacione terrigjen, por ka dhe formacione gëlqëror me pakic, ka dhe formacione magmatik. Ky rajon ka patur një evolucion kompleks gjeologjik, ku dallojmë struktura rudhosëse dhe struktura horste dhe grabene. Strukturat rudhosëse, po të mbani mend, nga gjeografia klasës 10, por jo vetëm, neve kemi thënë që formohen nga lëvizjet rudhosëse dhe çojnë në formimin e maleve të rudhosura, kurse strukturat horste dhe grabene formohen nga lëvizjet shkëputëse diferencuese dhe çojnë në formimin e grabeneve që janë fundosje tektonike, gropa tektonike dhe horsteve, pra është pjesë e ngritur e sipërfaqes së tokës që ndodhet ndërmjet dy planeve të zhvendosjeve, kur kemi hedhje të një pasnjëshme. Gjithashtu, ky territor është përfshirë dhe nga lëvizjet luhatëse, të cilat kanë qenë ulëse dhe ngritëse. Këto lloj lëvizjesh kanë ndikuar në dhënien e tiparëve të relievit të këtij rajoni, pasi neve do dallojmë shumë gropa dhe fushgropa, do dallojmë malësi, vargje malore me relief shumë të coptuar, që do të thotë që këto lëvizje luhatëse kanë patur ndikim të ndryshëm në pjesë të ndryshme të relievit. Për shembull, gropat janë nështruar lëvizjeve luhatëse pozitive, që do të thotë toka është ngritur dhe relievi është coptuar në fundin e gropave për shkak të rrjetit hidrografik i cili ka thelluar shtratin e tij, ndërsa fushgropat janë nështruar lëvizjeve luhatëse ulëse, që do të thotë toka është ulur dhe shtrati i lumenjve nuk është thelluar, por është zgjeruar, pra ka mbizotruar procesi i akumulimit dhe fundi i tyre është i sheshtë. Ky territor, kurse horstet që janë nështruar lëvizjeve luhatëse pozitive, kanë çuar në krijimin e malësive dhe sistemeve malore të ngritura, të coptuara, me relief shumë të coptuar. Ky territor përshkruhet gjithashtu edhe nga thyrje të mëdha tektonike, thyrje të mëdha tektonike, që do të thotë që janë të është i shoqëruar nga tërmete të shpeshta dhe të fuqishme. Ky territor është i pasur shumë me pasuri minerale, si me hekur, nikel, talk, azbest, bakër, argjila, rëra kuarcore, mermere, pra është e pasur me shumë pasuri minerale. Përsa i përket reliefit, neve theksojmë, e thamë edhe pak më larë, që është një mozaik i vërtet formash, gropa, fushgropa, lugina, malësi, kurrize, vargje malore, maja më lartë është mali i Gramozit, 2523 metër, mbi nivelin e detit.
klima neve shohim ndikimin kontinental, jemi më në brendësi të Shqipërisë, të territorit, futemi në brendësi të Ballkanit, që do të thotë dimri është i ashpër dhe me ngrica dhe vera është e freskët dhe është shkurtër. Në gropa dhe fush gropa bjen pak reshje, deri në 600 mm reshje në vit, pra që është regjistruar në fush gropën e Korçës, dhe vlerat më të ulta të temperaturës, minus 26,9 gradë Celsius, që janë regjistruar në Sheqeras, që është në veri të fush gropës së Korçës. Përsa i përket hidrografisë, nëse do ta krahasojmë me rajonet e tjera, është i varfër me lumenj të mëdhenj, përfaqësohet nga rrjedhësi përme e lumenjve Shkumbin, Devoll dhe disa deg të Vjosës, por ka dhe liqene të mëdha, si që është liqeni Ohrit, i Prespës, ka dhe shumë liqene akullnajore në malet e Valemarës, Shebenikut e tjerë. Përsa i përket tokave, mbizotrojnë tokat e kafenta dhe të murme pujore, ndërsa në lartësi të mbi 1600 metra hasin tokat livadore malore. Ndërsa bimësia, mund të themi që është shumë e larmishme, ndërthuren lloje bimësh nga trevat veriore dhe lloje të trevave jugore dhe mezetare. Kemi dushje, shkure mezetare, ahishte, halor, kullota alpine e tjerë. Pra, ne vetallojmë qartë atë që kemi theksuar shpeshherë, që ka të bëjë me zonalitetin vertikal të gjithë dukurive natyrore për shkak të lartësisë së relievit. Ky rajon përbëhet nga dy vargje malore, pra cilët janë pjesët përbërëse të rajonit juglindor. Është vargu lindor, që fillon nga gryka e Shkumbinit në veri dhe vazhdon në afërsi të Leskovikut në jug, mali Polisit, i Shpatit, mali Gurit të Zi, Gurit të Topit, mali Valamarës, vazhdon drejt jugut me malësit e Voskopojës, Vithkuqit dhe Kolonjës. Vargu perëndimor, fillon me bllokun malor i Shebenikut në veri, mali i That, malësia e Rakickës, malet e Moravës, mali Gramozi, që është edhe pika më e lartë e rajonit 2523 metër mbi nivelin e detit. Kemi pamje nga mali i Polisit, të shikojmë disa foto, pamje nga mali i Shpatit, mali i Valamarës. Përsërimit të malin Valamarës, që e përmendëm që ka dhe shumë liqene akullnajore, pra që janë formuar gjatë akullzimit të fundit në Pleistocen në Kuaternar. Malësia e Voskopojës, pamje nga malësia e Vithkuqit, pamje nga malësia e Kolonjës, bloku malor i Shebenikut, pamje nga mali i That, pra ato që përmendëm pak më lart vargjet malore, po shohim ca foto, ca pamje të tyre. Mali i That ndodhet në kufirin e rrethit të Korçës me atë të Pogradecit në lartësinë 2287 metra, shtrihet midis liqenit të Ohrit dhe liqenit të Prespës në lindje dhe fushës së Korçës në perëndim. Mali i That vazhdon edhe jashtë kufirit. Të vendit tonë ka shpatit të thepisura, ka kreshta si përfaqe të sheshta, sidomos në pjesën malore të tyre që janë të mbuluara nga gropat karstike. Shpeshherë mali të That, neve i themi dhe horsi i malit të That, që ka drejtim veri jug. Nga mali i That dalin burime karstike të Drilonit, të Tushemishtit, bimësia është kryesisht ajo e kullotave alpine. Pamje nga malet e Moravës, mali Gramosi që thamë, është edhe pika më e lartë e rajonit, mali Gramozit, përsëri pamje nga mali Gramozit, që është si kufin midis Shqipërisë, njëra faqe i takon Shqipërisë dhe pjesa tjetër i takon Greqisë, por pamjen e tij madhështore, pamje nga fush gropa e Korçës. Kemi thënë që fush gropa është e sheshtë. Fush gropa e Korçës është më e madhja e rajonit dhe ndër më të rëndësishmet në vendin tonë. Gjatësia e saj është 35 km, gjerësia 16 km, lartësia 850 metër mbi nivelin e detit. Ka një relief krejt të rrafshët, që po të mbani mend e përmendën dhe pak më lart për shkak të lëvizjeve luhatëse.
ulse, lumejt depozitojnë, grumbullojnë, zjerojnë shtretrit e tyre dhe nuk i thellojnë, ndaj dhe fundi tyre është i rrashtë, rrethojnë nga male dhe malësi. Pjesa veriore përshkohet nga lumi i Devollit, ka toka pjellore, është mjaft e populluar, gjendet qytetet Korçë, Maliçë. Fush gropa e Prenjasit shtrihet midis malit të Shebenikut dhe malësisë së Mokrës, me gjatësi 7 km, me gjerësi 5 km, me lartësi mbi nivelin e detit 600 metra, relievi është kreti i rrafshët, përshkohet nga lumejt e Lingajcës, Degë e Shkumbinit, ndodhet qyteti i Minatorve, ku kemi ku ka shumë pasuri të Ekun i Gelit, pra qyteti Minatorve i Prenjasit. Edhe këtu kemi pamje nga fushgropa Prenjasit. Gropa e Pogradecit shtrihet në jug dhe perëndim të liçenit të Ohrit, është pjesë e gropës së madhe grabenore të Ohrit, lartësia e saj 700 metër mbi nivelin e detit. Kurrizi i qafthan Gurikuq që ndan atë nga fushgropa Prenjasit dhe malësia e Mokrës përbëhet nga fushat e Buçimasit, Linit dhe Bregu, breg liçenor perëndimor i saj. Ktu ndodhet qyteti bukur turistik i Pogradecit. Pamje nga gropa Liçeni i Pogradecit. Gropa e Prespës së Madhe shtrihet në lindje të malit të Thatë, lartësia e saj 853 metër mbi nivelin e detit. Janë të zhvilluara shumë dukurit karstike, pra kemi formacione gëlqërore. Sipërfaqet e sheshta janë të pakta, fusha e Gorricës dhe ajo e Pustecit. Gropa e Kolonjës shtrihet në jug të grop të fushgropës së Korçës, midis malit të Gramozit në lindje dhe malësisë së Kolonjës në perëndim. Lartësia e saj 1000 metër mbi nivelin e detit. Sipërfaqja saj është shumë e coptuar nga lumi i Osumit dhe degëve të tij, po të mbani mend e përmendëm pak më lart, për arsye se është kapur nga lëvizjet luhatëse pozitive dhe lumejt kanë thelluar shtretërit e tyre duke e coptuar shumë fundin e fush e më fani e gropave, pra gropa e kolonjës. Në këtë grop ndodhet edhe qyteti i Ersekës. Këtu kemi pamje nga Prespa e Madhe, pamje nga Gropa e Kolonjës. Luginat më të mëdha të rajonit është Lugina e Shkumbinit të Sipërm, shtrihet midis malit të Shebenikut në lindje dhe malit dhe vargut Polis Valamar në perëndim, ka relief të thyer dhe me gryka të shumta, është e pasur me minerale të nikelit dhe të hekurit. Ndodhet qyteti Librazhdit. Lugina e Devollit të Sipër shtrihet midis maleve të Moravës, lartësi mbi 900 metër mbi nivelin e detit. Ndodhet fusha e Bilishtit me toka pjellore, njëkohësisht edhe qyteti me të njëjtën emër, pra qyteti i Bilishtit. Pamje nga Lugina e Shkumbinit, pamje nga Lugina e Devollit. Ky rajon përbëhet ka shumë pra në vetvete ka shumë pasuri dhe trashëgimi natyrore, kombëtare dhe botërore. Mund të përmendim disa prej tyre: rajoni Liçeni të Ohrit, rezerva ndërkufitare biosferës Ohër Pres, Ligatina Ramsar e Liçeneve të Prespave, Parku Kombëtar i Prespës, Parku Kombëtar Bredhi i Drenovës, Parku Kombëtar Shebeniki i Jablanicës, rezervate natyrore të menaxhuara të Shelegunit, Sopotit, Stravajt e tjerë. Këtu do të gjejmë një biodiversitet të lartë të botës bimore dhe shtazore, peizazh malor i thyer, forma të relievit të relikte akunajore, rrjedhje lumore, liçene të shumta akunajore, edhe akunajore, por jo vetëm, kemi liçenet e Prespës dhe të Ohrit. Vendbanime e kala preistorike, antike dhe mesjetare, objekte kulti, simbole, legjenda, toponime që nga koha e Skënderbeut e tjerë, duke përbërë kështu një potencial të konsiderueshëm për zhvillimin e llojeve të ndryshme të turizmit në këtë rajon. Atëherë le të shohim ca pamje nga Parku Kombëtar i Prespës, Parku Kombëtar Bredhi i Drenovës, Parku Kombëtar Shebeniki i Jablanicës. Edhe këtu kemi pamje nga Shebenikja Blanica. Dhe videos ton, pra prezantimi ton të shkurtër,
rreth rajonit ju lindor dhe pjesëve përbërëse të ti, i erdhi fundi dhe unë do t'ju lej një detyrë. Detyra është të krahasoni me diagram veni, fushgropën e Korçës dhe gropën e Kolonjës. Keni parasysh lidhjen bëjni që në fillim me evolucionin e tyre, pra pamjen e tyre për shkak të evolucionit të ndërlikuar. Janë hakapur nga lëvizje luhatëse pozitive e negative, nuk po vazhdoj më sepse besoj që jeni shumë mirë të orientuar. Atëherë, duke shpresuar që të takohemi përsëri javën tjetër, të dëgjohemi, ju uroj shëndet, gjithë të mirat, nga unë Zyush Bona. Mirupafshim.